Antonijon. Ryan, hajtë shko vazhdo e gjume, hajtë se mirë. Po le e hiqë u sajti. Qësh më hiqë u sajt? A një dhe më e qa fa. Po thot ajo një që ashtu thot? Që ashtu thot, që a mi po tash? A ne letë thot ty, jo mu që ashtu ja. Po një, po edhe mu më më thot, po nuk e ka për një me, nuk është non e kje ajo, po thot që ashtu tash, i ka metë. Qësh më re thot, pa e një dhe më e qa fa mas pare. Jo, qka? Qësh më re qka? Qika, qka puna jote? Qësh të thot? Po? Po ku zgjës pas ka thon? A i nështë ta ka menu? Qiko, qka është puna jote a studiante a jenë fakultet dikua, po të shkon puna mora, qa po bëna? Nani, nani, mani, faleminderit shumë nani për krejt. Qysh be, qysh faleminderit për krejt, e për do me shku tash? Shkoj të kon. Po ku? Së di. Ani një të të mështu që një maj bilese, qysh që e bu me këto si arush? Që e vesh dvesh në të lojsh, të avam. Edhe arush që vetë. Vetëm kjo plohën o zëtë, zëtë. Me kjo balmina të li njeri e këshyrë pash zotin. E, mirë, hajde. Orhan? Ha? Si? Ue, përhaj, përhaj. E, pasaj, pasaj. Hej, a përshkën me bletë do patota dhe rjo mare? Rio Mare? Po. Pa i bleva para 3-4 dite, 6-7 pacienta nga një me... I bleve bre Orhan, po vete Sarandër. Qysh, qka me vete Sarandër? Ka cilë, qka në merka një? Që? Pa i zba nuk shto... A po shkan a jo? Po shkoj, po... Hajt! Së rasën ato veç, hajt, që ashtu... Dej... Pishko, sot do të takoni një person që kur më par nuk i keni takuar. Ju shteri. Mos e refuzoni, mos e mundoni vetën me gjërat të parëndësishme. Hëna dhe planetet e tjera do të kenë ndikim të madhë në ju. Shëndeti, stabil. Ajiii, këtë rana, vëtë java. 40, 50, 70, 50, 35, 35, jam 35 vjeqar i përmashtuar, kam të kryer fakultetin juridik, jetoj në një shtëpi dy kaqe. Kërkoj të lidhe me një vajzë, kushtet të jetë e bukur, nejse. Për ndryshe, unë kam sy të bukur, numre imi telefonit 2-1, kod, kurku, dhe kat. Me thyrë. Jo më rësë për thirë i li. Po më hare pëthras. Pa leta më thira i mu. Pëthras, valla. 2, 1, 9, 4. Alo! Po! Una? Mirdita! Po dhe mirdita, thash! Un jam Ganimeqia, shkurt Ganja! Jo shkurta, Ganja! Po! Ha? A jeni ju shifra Syzi? Ha? Po! Un jam ajo vajza që i kini kërkuar në gazet! Po! Po, këtu jetoj dhe veproj? Aha! Po, s'është problem, mund t'akohemi, hiq, s'është problem. Po, mund cishtë të oki. Rruga Nana Teres,
pak manat si në mes, ha? Po, a, qësh më njofte, e... hajde ti lokal! E kur t'hysh, unë e qaj një dorë, edhe njoftohemi. A, po, mirë, natën e mirë, pa, ditën e mirë. O, po. Sarat! Qka ki? Shuj! Qe shuj? Qe se agon një shuj dhe mos falj me mu kjeq? Qe shmore mos falj me mu? Qka i kalim bre? Qa shtu mirë mos falj që shkon kur që një puna me sanat? Uj, Sarat! Qe qa me një puna i kushini? Qe se agon e bre? A barkua? Jo, barku të zjagoni, jo! I qka? Po nuk ishe si unë ka i si e ka i din që unë këtu, mu sa merve shkërkur që unë këtu arni. Pse, po një që i kësha u po? Të zjagoni, por sotin, mu zvelë shumë, shko që e tjenë kuzhinje dhe por sotin. Sa ronda, bre? I qka u zëmë kusho ka të njek? A nuk po muj! Falj, bre? Me një kusht. Unë po vendosna që të tash për një kovit. Ti muzikal të kërkojnë e që jëmë këtu, ani? Urë nga uli. Falë. Begimi, të zjagone! Qka, begimi për të njeka? E për që ato ke qitë për i këti? Jo, i këmë drejtë flatë, i këmë lëjtë. Zjagone, i sa rojtë poshtë në kalzop se për të njekë begimi! Ka me mytu i të zjagone që jëmë dahin me Petri. Atë këmë dhënën e po t'jes me shërbesh! Huha! Ej! Po vjen bekimi këtu, a? Se di! Që ish mëri se di? Po se di të zjagore o duartë që t'ashti për momentin, po e vjen, a i... Ashet! Peze! Kujgone? Ha? Meri shtu leqa dje. Që? Edhe kujdes qësh për i hani, edhe kësi. A, nuk jarë dhe lo kërkush, a? Ja, kërkush. Hiqiq! Hiq! Hiq, bashk hiq! Hiq, orhan! Ama hiq, a? Ej, se të gane Nita, a erë? Jo, sërë! Aha, Saranda. Kush? Saranda, garime. Kush është mëra, jo? Saranda, vegane, Saranda, që punon këtu, sërti... Ha! Jo, mëre, jo, s'ka! Jo, a? Sërtë këtu, ja. E, mirë. I vegane, mëse këm harruve telefonin që tu, a nuk i di jam ka hupa. Telefonin, aparatin që... Shumë i bëhe kompliku me, garime. Telefonin! Qërë e mërë e kukukë! Interesant, gani me të se pas nga vrejt. Shalla se këtë hirë lydën me do. E pëse me thirë lydën? Jo, nuk po thëm me thirë, gani me të, po i shalla thash nuk e këtë hirë se shtrajt. Orhan, që apo më vinë mu telefoni jatë? Që edhe? Gane! Gane! Ha, a erë përra! Qa ti bre? Ja bre më tutë. Kusha erë? Po, erë Nita erë. E, kësi gane, kusho veç aty në vece? Jo, se di. Qyshve nuk e din, po ti pime në gjesi ti e këto gane me. Se nuk di, Orhan. S'pe di atë din dikush që tu në i sense. Më falni, kusho është aty në brenda? Ha? A erë ta? Jo, në maficani ima. Në kukështë të zekër, nervozme. Jo, more. E ti ku jeni me deri tash, pëse zvjen pun ti? Pëse zvjen pun? Tasha do të me t'kallzu ku keshën e... Shaci, ti nuk punon këtu. Nit, pëse zvjen pun? Ku jam, oki? Apo mshe? Komit pabanis. Aha.
Kezi, bol, kezi, vezi. E cum dit që juve dëve nuk ju shkon bash, mirë bash, ku këshit nda? Ata shti e tu i mojt e videcën, ku është qysh po da, atëra. Jo, jo. Qëri sa bardaki është, loje dhe një. E ku është saranda, nikime? Ku e dio në ku është saranda, për që e shtu në kuzhinë dhe po vinë njërë. Po dhe po këtu u po si hanë. Shishi. Hec, shishi. Që unët një moj? Shkoj dhe ti një moj, hec. A, ne zata erdha, je vonusën? Si? A po kam vetëm? Vetëm, çështo, çka e vë? Kokofa jo. Sot dush ne zat, merita si e? Mirë. Hej, shaci. A po pritam? Çysh po pritoj rahat ton ato turma po, çam me butash. A do të shoj me nova po pritam vetëm shku mi vetë çata çka po më pinë gjatë. Han, në kipo si gumë rezervë. Jo, jam të shpërthy. Ty, kuku, e. Shkoj e beshet. Në gja? Jo, dhe? Jo, jo. Që ki qita? Mirë, është porritet, vala merit, no, që shtu? Që jak milionane? Erza, erza, jak milion... Në fakt, ja la kjo baltezja, motra... Delfina? Po, po, Delfina, për njeti Delfina. Exoft. Exoft. Fajm deri, fajm deri. Nuk e jetë fëmija, nejte gneja, angazh... E po, kemi kuka, një freshe dhe një makijato. A po, a ne, bëll, po, po, me njerë që. Shijem, në rritë. Ja, ja. Orhan? Qka është u shato? I nuk është e mundun. Qka është? Shihe, shihe kërë e madhën. Jo, më resu, a? Po nëse më kryej madhe, shehja kryet. Por han, ajo është ministri i dhomës ka. Ne ka shkuar me dikatë. Jo, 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 nuk kam pas konsultime, do thotë, kjo platformë është e imja dhe vetëm e imja. Njerëzimi mund të thonë çfarë të dojnë, mirë po gjithë dinë që kjo është e imja. Dhe kjo titullohet dy herë pavarësi. Po, dy herë është pavarësi titullohet. A keni menduar si do ta bindni bashkësinë ndërkombëtare? Po, shisho, bashkësia ndërkombëtare. Bashkësia ndërkombëtare duhet vetëm ta marrë këtë platformë për 200 faqes në dorë edhe vetë ta lexoj. Dhe jeni i sigurt se ata e pranojnë më njëherë? Po, pse nuk e dorëzuat aty Sarit? Po, ku me gjetë ato vllaunët, ku me gjetë? A ishte në Prishtinë? Po, ku me të ku, qysh mu takun me to kur veç edhe ten ka që se për cilë që në ato dhe? Keni mund mja thonë grupit negociator? Po, mirë bre, po, ku, qysh me, ku mu taku me ta o vlaun, nuk muj mu taku me ta kur 100 metrë nuk mund është mu afru afrë ty në pej padigardave që qështu të eruj, si, qa dhjene? Tu a jep një të nëzirë për shemë. Pa me bo me ta, me bo me him, ku me him, më rëllon zyret që ma let njëri him këtë farë shpine barë, si sa nëzyret të në. Pa me ndoni ata në prizren? Shpine barë. Jo, shpia. Ape? Qysh hini më rekjo vla në televizion? Një zotet, a në janë njëve platformën? Dy herë pavarësi. Dheve njëzë në japin këj dy lypë. Ku kryemat, njëtë! Jepa! Hec ma porosi, ka! Pa, pa! Bëllë mirë që i ka veç. Qa bot? Ma një mirë. Qa po me qëto pije, mo? O, që, me njerë, neqë. Ku ke pas në arru. Shka ko, u ke bëllë? E ki një fresh, një kukta dhe një makijato. Një fresh, një kukta. Orhan, që e vëci nuk po konon, a? Sa, lëmë shila? Orhan, shka ko. Ta shpe qyri. Gane qka ki... Gane qka ki ma dorë, nalë të ki, zhja ke vrejtë. Orhan, dhe imë të po. Qka ki ma dorë, gani me të këshyri në mështeritë, më zbani gare. Ha, me dorë,
tensionin mëre. Kukor, hanë që kom punë të mirë, heqme. Më sërraj, gani me. Më sërraj, hecën kuzhinë shkaj. Hajtë. Vëqë, vëqë edhe pak. Më si ka e pret në ikonë, gane. E më magar. Qe, u ki kofja? U, po që është qe. Qa është? Kishin pi edhe pagota, po. Ja. Po që të zumë? Lem rahat na jemi? Lem rahat, një cak du me fojt me ty, lem rahat. Po na jemi 300 probleme i kam. 300 probleme një, me fojt me muna 70 zhjede një 230, një majna e qysh. Bal, ke një mute. Qa përdo me thonë me këto? Kur zhja? Qysh kur zhja, qa është puna jote si? Ha? Qa është puna jote? Qa ki mëri? Për dhe tash? Më falj. Ska dek dikush me ceni? A, më falj, ti s'po fol me mu. Orhan, t'ka dek dikush me ceni, dira më shirëm. Salam, bjula? Po jo, ish mos kështu se dikush është. Po mirë dhe Balmir, ku ka dikush? Qysh Balmir, të lëm që gjysore në zonën në veceja. Shta si jo që gjysore, po prej me nxesit është në bjull. Pa, di kështë vlon, ashta nuk është mirë njerën, ashta omet me krynë shëvullat. Jesi në gjinja aty. Hajtë, qyre. Më falni, a është dikush brenda? O, më falj, veç po du me dit a je mirë, oti. Së është kërkush atësia, për shëqë i së kërkush? Mas mirë i është vlo me fritë baba na e ka qëllësin kur vjene qëllë dhe him. Shë, të lumin, unë e pa të thamë dikush është brena. O, a je ti ku një që unë e veca e thira, shëqë i së është kërkush? Mare, abo, unë e këshyra, po, ku të rëkita e një vazanin. O, që farë zani, shëqë i qka e të full palidhe, unë e boli sjellë shumë kesh kur gjas ma kthej. Orhan. Unë isha parës mu këtu të dira vetë. Pa? Trokita, dikush brenda. Boni... Ma shaci, bal, ma se për të lutë, ma. Oj, gane. Ha? Qa ki ti vetë? Ha? Ha? Ku po ku jem is? Ha? Ha? Jo kërkun, po vetë mjekun ka thonë me po që si një vizje për qarkullim gjokë, që? Për qarkullim aspirin, pi? Aspirin mu në shupi dhe qarkullat një. Sa është kërku, shaci? More, si ku u t'jelë që e kom një diko nërhan. Që e ke një, shaci? Ganja kullët ka njëherë shumë keqë. Edhe mu e fëtë mishtin. Orhan. O lekët punë shumë. Orhan. Kullë ka lëmi vorëve. Nëse, ajo të gjysa a ne, po tash në shtavë vorë, dikush kënena, dënë me dalë a ne, na nuk e ka vërë. Shaci, bëllë dhe mo, bëllë më më shlikojnë se pëtë një mishteri. Si më njeri gjallë më sinë këtu së rasët, e normal ti. Peqe, e qilë, këtë lokal. Pa. Mi dzeza. Pa. Mi quda. Pa. Atë natë, a një shim zonë. Një një shim shate. E po, e lezin që shka e gjithë. Pa. Aj, avnija me nonën teme, ku ki pati ashtu. Pa. Edhe, qërë e tash këto, Rehan? Qërë e tash këto? Ku? Hajde. Në gane, që ka bu? Në që ka? Në gane, ke që këtë farë dore, si përmendore më honë, na përshë që jenë ka tutën mjështerit, më apash zotin. Pse mëre? Qysh be pëse mëre e bosi policje komunikacionit me qador, gani me tezja e! Keze? Ha? Qa ki ndur? Këshyri ti dur dhe tua edhe shuj! Orhan, në që t'lo kartë diqka nuk është në drejbun. Shuj, shaci. Po edhe me mu nuk është diqka në drejbun. Shuj bre. E po më thoni shuj.
Gone? Eles, pse nuk po shkon me pi një kafe që aty, bon muhabet, ha? O, shumë thmi bre, me ta thonë të drejten, nuk po mërijet aty. A, që, ku që që të, me kom punë bre, Eles bre. Ti veç puno, apo do me ti mu diqka? O, të, rrit, unë që që aty, që ashtu, ha, unë që. A vni ju nuk vonohet, ha? E se di, valla. Kini pun me ta? Se nuk di. Qysh be se nuk di, Jelez? Veç nëse aj ka pun me mu, se unë me ta jo. Do shta lujnë letra. Ti. Ha? Kur u ktheve pre Amerike? Vikohit. Pre Amerike? Ja taj. Kan? Dyrën. Dyrën e reja, kur jo, shasja, din sopar ja u vëm për këtë ditë. Shasje, mokë, për mokë, shasje. Por ha nuk mu i ndryshe. Pe gjenj shaf cigerë këshyri me teknikë. Kone. Kjo, po dhe që është e vërtit. Qka ashtu? Kjo ka limi i vore. Aaa, po. A shkojmë këqyri, me që ta gjeni një shraf cigare. Që vore që shraf cigare? Me menë, s'ka hajnë shraf cigare. Unë e po të në rrujo. S'ka që ka në bon shraf cigare. Hajde. Am thire, a përshka të rështë! Së të është kërështë e shakra? Kur gjo edhe heqë, kur së këthejke, kur një farë fjallu në përqatë, e rajë së këthejke! Në është të alonin nuk jo mirë, nuk jo mirë, shatë si nuk jo mirë, kur kush nuk është mërëna. Ora, kom ditë! Ora, këm ditë që zdel gjopi kësaj pune, këm ditë. O, dërëm, zë dërëme. Dërëm, dërëm. Kjo politika në sot me të parën popo. Ti duhet me thëmë po si këm kafirë, e jemi bë mu horë pra njezve. O, mos më mërzit se ti nuk bësh horë, sa kjo më në këtë. O, kjo bë me qëlema marë muftimin pra njezve, kjo është ajo. O, zë dërëme, ti ki mu bëkre, të are... E pse? E pse mu e mu në pyke e ty si qka pse pse? O zë tjerni, kjo nuk është, mi kjo është intervista, është mund bëhen me intervista. Qe, se të bëte, mas për është pra atë konkursi, ma ndu fit kandidatën të bëte intervista. O, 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 dhe që kjo intervista ka bëte sa përsi e faqe? O, nuk du për këtë e faqe! Unë një fjerëzit, unë një fjerëzit, unë një legenda futbolit, hej! O zë tjerni, flenës bëthër për se unë jam këtë... Që Po këpuca, po... Tre e gjysë. Falemderit. Ajde, nezgjë me të mira, doko. Me ritmi, rupafshim. Shqe, a e mirë. Kuj, a ka. Ta pasrën e bënë, a e të punu, a e të punu. Po më qyrdi, që fje? Hajde, rëkim. A do në ato, vëllim, a të punu. Ose këtu e ki ma bët. Ku veç edhe këna u përshënë? Kërë për e mollë, a këtë i pare është në televizion? Ja se ku pas këta, për pas kam gosytë, ma si... Se nuk... që nuk jam mirë, që nuk... Shuj, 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 shuj! E, u da me kemë? Firma një kamarjet. Me një, me një. Tor, hajte ma shpet një kamarjet e bëkim i sërë. Po, po, po. Shënë si? Po shkon? Kur ja? Tullon!
E s'po shpejt se pej që ka dal për i burkut mëjnë qartë i shbo. Ajde bo të lumë! Që që e s'po shpo posh zë? O, Orhan, nuk du me pas pun me ta. Qi, që fa njeri je bre, shaci? Nit, apo shkon? Jo, jo, as nit, ajo, mëse... O, të rusë aty mëse mbo probleme, jo, shaci, nit. Ej, a ko nevoj me shti dikon të toka që ma probleme? Mal, jes, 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 Komo kon njeri, atë një të bërë me i... Olum, sa është një kopi këtë dhjusht ti në tokë, hej! Ha ha ha, po televizion e me! Pa! Hej, pa shkëri kujtesë me mu, se me bekimin jem të lidhë në bashkë, hej, hajtë mo, hajtë. Hajtë si. Nita, nita. Që është ka, ti e krynë punën tonë, që është e krynë e vetë, qka e vetë, veç që më zbë mua betë, me to se më delë punë mu me ta, se do të me... Ti veç probleme. Ndel puna nej tek nej, a i një një shumë nuk i thot nëjësën. Klo dhe ty. Hajde ma. Ik një ta më s'ma fratu, isha e fro aty. Ik më s'ma një. E, cipin, hej. A kry. Po. Ne të qëshe. Mirë, fandive. E, mirë. Mirë, Dekim, të më vjen mirë që ke dalë për i burgut. Qësh, rranë, po rranë mëre. O të rranë. Falemderit, Nit. A, je për me piti qka? Mo një kafe edhe një vodkë. Edhe mo një jetë, Nit. Dabaj. Esh më së vërë, gjerë e pa. E, qka pa, qka pa? Kurqo. Edhe? Edhe kurqo. Qysh ba, ish nervoz, bje. Jo, qa shto qysh do këtaj? Ja. Nuk është ka dënë mëma bëmënia, u shkova kretë. Haj, vëlla, bëllu, bëllu. Qyqy bekimi? Bekim? Haj. Dilme e diljasht atë bekim, qyqy bekimi. Diljasht, hëc. Duhet asho bekimin mëre? Duhet asho diljasht, mëre. Haj, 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 haj. Ullële, re. Bekim, më vjen mirë që të qunë prej burgut. Po, bekim, u i që ti se ka rëshit tokë bukë së kërkaso, në gjekë truni. Re. Bekim, a o mërzit e hiq atje? Alloj, ko gjeles? Gani met, a je të e dit që i ka i tut mështerit me që dorë? Gani, besa dhe mu, që ka gjecot me këtorë? Ti në qëka, Orhan? Qëka, Gane? Kur nuk më lera, hëtë! Më lidhë s'ku më ka fërë! Oj, Ganime! Nita, dhe më thonë, po dhe më këthyrë të una? Jo. Gjehë unë e pa njës dikun tjetër me shëra. Ani, po vijë edhe unë. Pse ti më ardhë? Po dhe më konë me ty, a thëmë. Po dhe më ardhë dhe pagu banis me shëra. Po dhe bashk, unë e ti, nona, vjen ka një herë. Adin, që ne dy tomë lehtë më dhaj. Hani. Po kape instalo ato bekim. Sot a shkon. E më dhe gjatë. Kape. Që o bekim, qërë. Qërë rrëp menu që tu, që rrëp bluzi, bluz. Plap, dyar, kërë kërë një tish, bluz, që. Bekim. Pashë qënë tu. A e majtë e krejtë burgun atë shumë para kohë. E, mi kam falë dhe ditë e lesë. Edhe mu. Një, tja jo. Qysh? Edhe mu mi kam falë. Qësa në shumë? Se, e konë burgë tja? Hihi, qësa e sa. Kërkër shumë ke ka ditë? Aje, lesë, fort njërë ku ka busit pas kanë shumë. Prej kujtë? Prej burgë dhe? Kur ke shumë burgë vla? Kusht ta? Atja lidhë dhe me kërë nga poshë dhe të lidhë. Asë me të njashtë, hajtë jashtë shumë! Hajtë jashtë shumë, hajtë jashtë! Shbekim, nana këtë djallin tëmë, se vesh dorët jaja! Rrështë më të përë! Unë gjëve, hajtë të irma Saran dhe shbe. Më njerë, Bekim. Uj, Saran! Ej, mos për ti të bajje normal? Qa ki të lumë, ka përë, të irma Saran dhe shbe. Për së këtu, anë, të marrë vesh. Esbe, fjere Saran dhe të... Unë nuk është këtu, o kryman. Të lumi për dhëtë nuk ka Saranda këtu, po getë përinu ati toni në shkërpës. Se e marrë falën këtë. Të lumi. Të firë bekime shpejt. Se mu la vla. Shpejt, të lumi. Nita,
Po të bëto pije bjeli? Mas bëtet, magare, s'ke një pije pije. Me bo me të ardhë magare, s'y si ta lillë, shuplap këfri me ta danë. Dhe bës më harani të dhëmë, ta se me bekimin jam me një bandë bashkemi. E s'më të dhëmë, e s'më! Në rumë a shpinë, në zëfë mollë. Bikim? Ahan? Bikim, mas pari për mjerë mirë që të në shu prej burgo. Qysh rraj, mësë më rraj, bërë të më mësë rraj. Qysh e kë, hej, ish mu pështu. Qe? Ate, jo ti, kë, ec. Arhan, ku është Sarandë? Allaj, bikim e të kalzu drejt e kem prit të nditën sot marë në punë, nuk u arë zdi qka u bu me të. E zdi qka tënë. A je sigur që sigur, është? Sigur, bine, sigur. Sigur? Hej! Se ja, që ka që s'pagunon? Se di krye madh, ti m'fall, Lavina. Sot të nditën ka të u kone mbyllën, a i baba e madhni, apo m'do këtë që e ka qelsi. Po presi më s'po vjene, kur t'vjen t'ani do t'a hapim, do t'a hapim. Rhan? Bikim, me m'fall mu, se unë i kam do punë rreth objektit, rreth banakut, nëse bën, po do me thonë, të lumë, po do me qu, ha, trus, pa ta do lirë, ku po do mu qu, pa ta ta dashta me. Shuj bre, hej, shuj. Dashta, dashta, bekim, falderit. Ja, falderit. Qa vodka? Qa të lirit lirë? A ne? Nit. Kur na? Ku është Sarandë? Sarandë s'kërë, dhe lahë lësët, fitë s'kërë. Ti shka e një të mshef prej me e? Jo, më shka kemi me mshef. E së tash ditë. Hëtë. Në më qyrë, hëtë ditë. Rëmoj sa. Qëka ta? Sarandë në pëllupë, mësë e ke pabë një kuna të Sarandë? Hajde bre babë ma! Që që mu? Qysh, qka bo, në vecen, qilësat e vecesami. Se s'vecen? Veces babë të aeroportit, po veces do, në të objektit. Pse, kam shenë dikush vecena? Ti e kem shenë babë. Pse vla unë në shenë? Po edhe unë bashkë po kam qef me ditë pse me më shenë ti. Qe bagani, unë se më shenë? Po, ani, ami qilësat vaj, ki qilësat e veces? I kom. Ama. Ola. E, shumë mirë babë, shumë mirë, bravo. Cili qelëse qenë? Gjeje, aty është. E gjeje. Avni! A gja avni! Avni, kës po të kjullë të bëkini shpejtë? Qiqe, pas ka dole? Super. O, bëkim! Hadë avni. Shushe, u nësë ke dole? Dole avni. Për hajt, për hajt. Hajt pas, a u bëna kërëtara, jo? Qiqe, kërë mërë vesh ti? Unë e këm kalëzu, a gja avni, kush ka pas mi kalëzu? Shuj bre ti, hej! O, bëkim, në thyrën e mu tekën e... Se, se ko pasë asë dërme. A ne, s'ka u bo, ane? Aj, po më duke që i kur që reqë. Hajtë se mirë la unë tash me këtë punë, më su mërzit, ane, jetë. Stefan, vecin, dem! Shqipja! Jirna! Sarand! Qëka e të botik, po? O, në hira vecin, rrani dhe mu bloku dera! Tu bloku dera? Smete, smu ishe që një orë me thirë dikon mua shacina! Po. Oke. A be kimi këtu? Këtu është vala Sarand edhe është ka t'lypë. A, nervoz? Dzeher, helëm është, do me gufu. Okej, a
Atëri që ta e më shekin dherën kështë si më heqë këto, he? Jo, hajtë shkon kuzhina tjetë e gënja, sa jo shtu furt në babën, unë habit nuk të shekë. Po mësë po pëshebre, oke. Po nuk të shekë, hajtë të të marrë kojone, kështu e tonë kjo kalli, hajtë. Jo, po ti për masë durë, se të vërë. Oke, hajtë. Saranda në poshtu dalë PVC si një kuzhinë. Fërma shpejt. Me njerë, bekim. Saranda! A së më përren pa folja. A ta ljevri të lukë. Ti se përreni po! Kute se më, ju po një qëtë shërë është atë. Saranda! E shpejt bekim i po të tirë. Zemë, kjetu ma qëre, e së shpejt bekim. A, rej. Kuk? Ne? A, unë nervoz. E, salon da ti mirë s'u i dojt për i vërë dhe si të e mishë dhëtë. O, thonë është përsime ta. Normal, në është përsime, më salon. Kuk! Më salon. A ti që të mrena ti i dhu? Urno, salon da ti dhe mja shtetë, më shme. Të shku kja. E, salon, në. Se bëgjë. Bëgjë. Shme i pasme. Avne. A po më falë veç pak se... Po, s'ka problem. E, vazhdojmë këtë marrë, papo. Pekim, s'ka shumë që pas ke dalë. Mo së rraj, babar, t'ja gjarëli ma i vjetër, pak më së rraj njëre. Shujtë, e... Po që një du t'a bërë, e... Të qëtë i këtë, e... Më i di një shumë. Unë gjë. Pekim... Unë gjë të thash. Kusht i ka në rejtë shlok, Petria? Jo... E frizer, a vë të pëllqenj? Kusht ka thonë me shku në Bangkok? Kusht ka kalëzu? Mune këm kalëzu, kusht ka pas mi kalëzu, Sara? Shishi. Po, me dhe kjo mune nuk këm shku, mune këtu jam, që? Po pëshem? Mure, kusht ka thonë me shku? Po kërkosh nuk këm kanë thonë me dhe kjo me shku, mune veç shkova. Edhe a i me këqyro dhe alë ti nuk eshe këtu, mune me dvetu, në desha ti nuk eshe edhe në falë, kusht ta ty me shku në bërë pan leti? Shishi, po e pekim unë këtu e kisha shumë pështirë se kërkush nuk do i kemu me pasyt këtu. Ajo rani, qësh ju teke, herëm shti kem punarëm që t'kepi punës, qësh ju teke po kërkush nuk këm teke dhe meta papar e pekim edhe kërkush nuk i kisha unë këtu që me... Shuj! Quec! Ku? Qo? Salam për të njerit ku, qo? Ale. A jetë dinoj salam. Bubo, pekim. Ku po me qanë? A, jetë e mas mirë i sara. Orhan, që ka kjo qikë që përë kështu me dojnë? Pala, zdi bab tënë ditën e lume, ka drejtu komunikacion si. Një dita. Një jam ganja. Po? Unë jam ganja, nuk e dija apo dok me e bukur që ashtu qysh ke lypë, veç kësi. Unë këtu punaj, nuk po t'am shefi, hajtë folë t'ashti. Unë erdha kafe me pi. Po na pi me dhe kafe, hitë është problem. S'po t'marë vesh. A jeti Shqipra Syzi? Shpenë si. Një, unë.